Le ta bëjnë malin e shpifive dhe gënjeshtrave më të lartë se mali korabit apo i dajtit nuk në ndalin do të. Kështu i përgjigjet lullë Basha akuzave të Sali dhe LSI-së, lëshuar ditët e fundit në dajti, kretari pëdë stot se ish krej i gjendur i pashprejes për balë demokratve, ka marrë logo në LSI-së e po shëtit në gjash bashki për të mbledur vota për këtë parti. Duke marrë shkas nga shpadja në ngrata, ish i kësaj partije, ka nërmarë një sun frontal ndaj demokratve që nuk më mendojnë si a i. Dhe tani ka marë logon e LSEIS, e ka quar në KCZ, dhe me logon e LSEIS, po shëtit në këto gjasht bashkit që bashkë kretari tjetër i LSEIS i ka deklaruar tani u kujtua 12 muaj para zgjedeve lokale të regullat ti dekretoj për zgjedhjet të të pjeshme lokale, duke për qëfarë duke sharë demokratët. Basha akuzoj Berishën sa i nuk po i sulmon më oligarkët, apo ata emra që opozita i ka akuzuar vazhdimisht, si Vanjush Dako, Tom Doshi apo Aqifra Kipi. si ka mundësi që merët me kandidatët e partijës demokratike, por nuk sulmon asë Vanjush Dakon, as Tom Doshin, as asë Qifra Kipin, asë inga ata, nuk thot një fjallë, as për oligarkët, as për bandat, i ka harruar. Kur ka qenë hera fundit që i ka, i ka kujtuar? Jo, i ka harruar. Pse? Dikush ta i duhen. Êshtë më shumë se kaqë. Jan bashk. Ky është i Bermudës. Kreu i Selis Blu komentoi edhe vendimin për ish ministrin Tahiri, duke u shprehur se me këtë vendim akuzat e demokratëve ndaj tij u vërtetuan. E pra sot jemi bashk këtu. Ndërkohë, që Sajmir Tahiri është dënuar dhe ndodhet në qeli, që vërteton drejtsin e betejës tonë, drejtsin e kauzave tona. Kush prej u këtu beson se Sajmir Tahiri mund të kanabizon të Shqiprin pa bekimin, pa djenin, pa ndimën dhe pa përfitimin për këtë e edi ramës? Sa i përket që së jesë Basha tha se 430 milion euro nuk mund të shkonin të e këtre anonim pa djenine e diramës, si pas ti, korupcioni, kriminalizimi dhe kanabizimi janë veprat e kreministri të Shqipëris.